Selam aleikum hoç. Që disa dit thot frikohem se do vdes. Çfar më këshillon ti të bëj? Wa aleikum selam wa rahmetullah. Vdekja, nëse është shkryt prej të madhet zot, ajo nuk pyt a friksohesh apo nuk friksohesh prej saj. Por ajo që të këshilloj unë, është që të mendosh çfar ke përgatitur për botën tjetër. Me këtë angazhohu më shumë. Ndërsa, e gjeli, caktimi, nuk vënohet as një sekund, por as nuk afrohet. Kur e ka shkryt i madhi Zot, atëherë do të ndërojmë jetë. Nëse ti angazhohesh duke punuar për botën tjetër, duke bërë sa më shumë vepra të mira, atëherë do të jetosh i qetë. Nëse ti i bindesh Allahut të lartësuar, e ruan urdhrat e Zotit gjithësis, do t'jetosh i qetë në këtë botë dhe do t'jetosh duke menduar për shpërblimin e madh që t'pret në botën tjetër. Pra do t'jetosh i lumtur, sepse vetë Zotit gjithësis na premton në Kur'an, që kush jeton, pra duke besuar, duke vepruar veprat mira, do t'ja mundësojmë ati një jetë të mirë në këtë botë. Dhe në botën tjetër pra e pret një shpërblim i madh. Prandaj, ajo që duhet të angazhohesh më shumë është të mendosh për shpërblimin e madh në botën tjetër. Dhe kështu, inshallah ke për të jetuar i qetë, Allahu të rujtë.